Eni Koçi rikthehet muzikës. Pas një shkëputjeje disa vjeçare prej muzikës, mesohet se këngëtarja bukuroshe Eni Koçi shumë shpejt do të vijë me projekte të reja muzikore. Lajmin e shumë pritur e ka bërë të ditur vetë Eni me anë të një postimi në Instagram. Në një bashkëbisedim në story me ndjekësit e saj, Eni u pyet se kur do t'i kthehet muzikës. Ku ajo ka thënë se është duke punuar në studion e saj në disa projekte që do të vinë së shpejti. Tash I jam kthyer punës në studio dhe po punoj me projekte të reja që do të publikohen së shpejti, ka thënë Eni në një pergjigje që ka kthyer një fansi të saj. Gjatë kësaj kohe, Eni duket se është larguar nga muzika duke ju dedikuar tërsisht familjes së saj dhe vetes. Por sot ka njoftuar rikthimin e saj në muzikë.